Rikthehemi së bashku në transmetim të drejt për drejt. Me mua në studio është zonja Orjola Pampuri, është deputete e Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, Knajsi, mirë se u gjeta. Kënaqësia është e përbashkët në fakt. Një ditë përpara protestës së Opozitës, do doja në fakt që të ndalesha që në nisje të transmetimit së bashku, të bisedës së bashku, tek një deklaratë që po vjen në këto momente nga ambasada amerikane lidhur me protestën e ditës së nesërme. Do t'jap fillimisht disa detaje lidhur me këtë deklarat. Kujtojmë ka pasur një deklarat që është komentuar jo pak dhe që u dha në 16 shkurt, por edhe pas asaj proteste, përpara protestës së 21 shkurtit. Kjo është deklarata e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës që vjen në këto momente. Qeveria dhe parlamenti deklaron ambasada, pavarësisht se protesta paqësore është një shtyllë themelore e demokracisë, nxitja apo kryerja e veprimeve të dhunshme, përfshirë edhe shkatrimin e pronës publike, janë të palishme. Ne nxisim të gjithë aktorët e demokracisë shqiptare që të ushtrojnë vetëpërmbajtje në protestën e 16 marsit. Ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës i konsideron qeverinë dhe parlamentin aktual të Shqipërisë të zgjedhura në mënyrë legjitime nëpërmjet zgjedhjeve të 2017-s, të njohura ndërkombëtarisht. Ne vlerësojmë punën e mirë që është bërë në zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri, si dhe përparimin në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ka ende punë për të bërë, ndërkohë që ata ish antar të parlamentit, të cilët vendosën të braktisin mandatet, hoqën dorë nga detyrimet e tyre ndaj qytetarëve shqiptar. Duhet të lejojnë ata që duan të punojnë për të ardhmen e vendit të bëjnë punën e tyre. Ne mbështesim të gjithë ata që vazhdojnë të jenë të përfshirë në procesin demokratik në parlament, në mënyrë që Shqipëria të vazhdojë të ecë përpara drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Është kjo deklarata e freskët, le të themi, e sapo publikuar nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës një ditë para protestës së Opozitës. Zonja Pampuri, si e cilësoni? Duket e fortë. Në fakt, nëse do ta analizonim nga fjala e parë tek e fundit, ndoshta gjithë intervistat do të na shkonte duke analizuar çdo rresht të saj. Por unë do të analizoj disa rreshta. Mund të ndalem. Do të mbështetesh edhe në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili jo më larg se dje është publikuar në disa media, në disa portale, në cilin sigurisht shpalosej e tërë kriza në Shqipëri. Kriza e vërtet në Shqipëri për shkak të korrupsionit në qeveri, për shkak të shitblerjes votës, dhe kjo ishte jo pak dhe sigurisht nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sot ambasada amerikane bën thirrje për një protestë paqësore. Jam shumë dakord për protestë paqësore dhe sigurisht legjitimon parlamentin dhe reformën në drejtësi. Nga informacioni që ata përfaqësues ndërkombëtar kanë qenë këtu dhe kanë përçuar, sigurisht që reforma në drejtësi sipas tyre ka qenë ashtu siç duhet, sepse në këndvështrimin e tyre stabiliteti në Ballkanin Perëndimor është primar. Por ajo që ka kërkuar dhe kërkon opozita sot jashtë parlamentit dhe dje brenda parlamentit ka qenë një demokraci e pastër si demokracia amerikane, një demokraci e pastër si demokracia europiane. Për këtë ka ngritur zërin në 1 vit e gjysmë tani më dhe 4 vitet e para të qeverisjes së majorancës. Pra, kjo ka qenë kauza e opozitës. Demokracia amerikane si ajo e Amerikës dhe demokraci europiane si ajo e Bashkimit Evropian. Unë kam përshtypjen që nëse ngjarje të tilla do të ndodhin në Amerikë, ngjarje të tilla do të ndodhin në një vend të Bashkimit Evropian, sigurisht që një mbrojtje e tillë do të ishte e kundraligjshme, do të binte kundërshtim me ligjin. Të themi që qytetarët, ose më saktë nga momenti që ambasada amerikane shprehet që nuk duhet nxitet dhunë nga opozita etj, opozita sot është shkrirë me qytetarët. Opozita sot është shkatrimin e pronës publike me qytetarët. Dhe atë çka bëjnë qytetarët është thjesht një reflektim i gjithë asaj varfërisë, i gjithë asaj varfëri, demotivim që ka shkaktuar kjo qeveri në këto 6 vite. Në fakt nuk ka patur dhunë. Dhe unë nuk kam parë dhunë as me datë 16 shkurt. Kur thot dhunë, shkatrimin e pronës publike thuhet në këtë deklaratë. Një kërpudh është thjesht me 16 shkurt ishte një lumë qytetarësh. Ishte një pjesëmarrje jashtëzakonshme. Sepse duhet kuptojmë që aq qytetarë sa ishin aty dhe të tjerë po aq mund të mos kenë qenë në shesh, po kanë qenë pro
atësaj kauze të cilën sot opozita po e mbron jashtë parlamentit. Unë jam e bindur që ajo nuk ishte dhunë. Nuk është dhunë të prishësh një kërpudh. Në fundit, në mes të Parisit, po digjet harku i triumfit. Në mes të Parisit po bëhet një protest e dhunshme, sepse për 1 apo 2 cent të çmimit naftës, ndërsa në Shqipëri unë kam lëvizur, sikurse të gjithë kolegët e mi, kemi lëvizur në shumë qytete të Shqipërisë dhe është një varfëri e jashtëzakonshme. Para 2 ditësh, ambasada amerikane dhe këto informacione duhet i di, para 2 ditësh unë kam shfletuar një fletore, cilën mbaj mend në fëmijërinë time, në vitet 90 ka qenë varfëri në Shqipëri. Dhe mbaj mend, ishte periudha që sapo ndrohej sistemi dhe ishte një varfëri e jashtëzakonshme, besoj të gjithë e mbaj mend. Dhe atëherë mbaj mend ato fletoret me lista që qytetarët blinin me lista. Në një vend që është shumë afër, në një qytet që është shumë afër Tiranës, është Rogozhina, aty pihej kafe me listë. Aty bliheshin ushqime me listë, sot në 2019. Aty nuk ishte një qendër shëndetësore, aty nuk ishte drita në rrugë, aty nuk ishte kanale vadice, aty tokat janë pambjellë sepse s'ka asnjë lloj mbështetje për fermerin. Këtë duhet shikoj. Të gjithë përfaqësuesit e bashkimit opozita ka arritur që ta përcjellë të gjitha këto detaje në proces komunikimi të vazhdueshëm edhe me ambasadat. Patjetër, opozita ka nisur një proces informimi, ka nisur një proces takimesh me të gjithë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe sigurisht dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Se jo më kot, ne kemi një denoncim të dosjes 339 nga zëri i Amerikës. Dhe jo më kot, dje kemi një raportim të Departamentit Amerikan të Shtetit. Pse atëherë vin këto reagime? Sepse shpesh herë sinjalizimet nuk kanë qenë on block. On block kanë qenë, por shpesh herë po sepse sinjalizimet nuk kanë qenë sakta. Sinjalizimet nuk kanë qenë, ose informimet, raportimet nuk kanë qenë reale. Se tani t'jemi dhe një çik konkret. Ne nuk mundemi, nuk përkon ajo çka ndërkombëtarët thonë me atë çka ndodh vërtet në Shqipëri. Nuk është opozita që nxiti të gjithë këtë kaos politik, të gjithë këtë kaos të qytetarët. Është majoranca që e nxiti të tërë këtë. Është majoranca sepse nxiti papunësinë, nxiti varfërinë dhe e gjitha kjo ndikoi në revoltën popullore. Kjo me cilën ne sot po përballemi nuk është asgjë tjetër, është një revoltë popullore, është një revoltë qytetare. Qytetarët kanë të drejtën e tyre legjitime, të drejtën e tyre të plot, humane, që të përballen me një qeveri e cila nuk i plotson kushtet minimale të jetesës. Këtu nuk po flasim as për 1 cent çmimin e naftës, as për një detaj të cilin ndoshta në një vend të Europës mund të ishte edhe një çik i paperceptueshëm për të hedhur qeverinë. Këtu po flasim për nevoja jetike. Këtu qytetarët janë privuar nga nevojat e tyre jetike. Dhe të privohesh nga nevoja jetike është më se normale të dalësh në shesh dhe ndoshta ndonjëherë të bësh dhe katarsis. Sepse qytetarët, shiko, neve jemi në një familje dhe ndonjëherë ngrem zërin kur diçka nuk shkon. Jo më një shtet, një vend i tërë të ketë një kaos të tillë, një varfëri kaq të madhe, një kaos ekonomik, një kaos social dhe të qëndrojë heshtur dhe të pranojë një kryeministër tek e fundit, kur çohet një popull. Për çfarë arsye një kryeministër duhet ta mbajë karriken me pahir? Cila është arsyeja? Është më se qytetare që çdo kryeministër kur ka një popull kundër të marrë disa hapa, të ndërmarrë disa hapa prapa. Nuk po kërkohet asgjë, po kërkohet dorëheqja e kryeministrit. Sepse kryeministri vet në dosjen 184 raportohet që ka vet është zëri i kryeministrit me ministra të tjerë të implikuar në shitblerjen e votës. Nuk është pak. Nëse do të ndodhte, nëse këta ndërkombëtar do të përballeshin me një rast të tillë në vendet e tyre, sigurisht nëse do t'i mbronin do të ishin këto përballë gjykimit. Por në Shqipëri ndodh ajo që po mbrojnë diçka të pambrojtshme. Edhe pse opozita edhe pse opozita e ka marrë parasysh. Neve nga momenti që vendosëm on blok të digjni mandatet, të linim mandatet, e kishim marrë parasysh, e kemi diskutuar faktin që në 1 muaj, në 2 muaj, në 1 javë, në 10 ditë, apo ku ta dim, do të në një periudhë kohore do të kishim dhe kundërshtimin e ndërkombëtarëve. Pristet për shembull nga ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës që këtë heqen dorë nga mandatet. Kolega e kësaj lashëm fakt është duke pritur për një komunikim lidhur me masat e policisë, po pas pak do të ndalem aty sapo të konsumojmë edhe këtë pikë. A prisnit që të thuhej që hoqet dorë nga detyrimet tuaja ndaj qytetarëve shqiptar? Se thuhet ndër të tjera dhe duhet të lejoni që të punojnë ata që duan për të ardhmen e vendit, duke referuar atyre që aktualisht kanë pranuar mandatet. Nga 90-ta, Shqipëria është një vend pluralist. Shqipëria, parlamenti shqiptar është një parlament pluralist. Sot, në 2019-ën, kemi bërë
10 hapa pas dhe jemi rikthyer në një parlament monopartiak. Sot ne deri dje ishim brenda parlamentit. Ka tuaja, dhe ata që po pranojnë mandatet. Ka dalë nga listat tona, po kur një vendim merret në grup, nuk ka arsye që ti të dalësh jashtë këtij grupi dhe të përfaqësosh po prap këtë grup. Sigurisht Partia Demokratike është partia e fjalës dhe mendimit lirë. Brenda grupit parlamentar, brenda Partisë Demokratike, ka patur dhe ka mendim ndryshe, ka patur dhe ka reagim ndryshe. Por kur merret një vendim në grup, absolutisht nuk ka të bëjë më as me liri të fjalës dhe as me liri të mendimit. Thjesht ti nuk do të jesh më pjesë e këtij grupi. Ti përfaqëson veten tënde, je i lirë të shkosh në parlament, sepse ke qenë sigurisht ke qenë pjesë e listës dhe në mënyrë ligjore, në rrugë ligjore mund të shkosh në parlament, po ti nuk e përfaqëson më këtë grup. Këtë grup të cilin e ka votuar qytetarët, sepse ti si pjesë e këtij grupi, pra deputeti i listës, je zgjedhur në bazë të sistemit proporcional. Dhe ty individualisht nuk të ka njohur qytetari, ka njohur logon, ka njohur partin. Dhe në momentin që ti nuk je më pjesë e kësaj partie, ti nuk përfaqëson më opozitën. Ti mund përfaqësosh një opozitë qesharake, po jo opozitën reale, Partinë Demokratike apo opozitën e bashkuar. Kjo është e gjitha. Dhe unë dua të them, Shqipëria nuk ka njohur ndonjëherë parlament më qesharak se ky sot. Nëse do të mbahet mend parlamenti komunist, parlamenti i viteve të komunizmit, sot do të shtohet në histori dhe parlamenti më qesharak në histori. Janë emra që janë diskutuar që në momentin që dolën emrat, kandidaturat nga Selit Përkase, si nga Partia Demokratike dhe LSI. Po më lejoni që të bëj një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Eksola Shehu për të përshëndruar tek protesta masat e marra nga policia, masat e pritshme nga policia për protestën e nesërme. Përshëndetje Eksola. Të përshëndes edhe unë Armela, ndërsa në ndajnë më pak se 24 orë nga protesta e opozitës së bashkuar përpara godinës kryeministris, policia ka marrë një sërmasazh për të siguruar mbarvajtjen e kësaj proteste. Mendimën edhe të operatorit në këto minuta do të fokusojmë edhe shtyllat që ndodhen ndërmjet godinës së kryeministris dhe godinës së kryesisë së kuvendit në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në këto pamje po shihni shtyllën e cila është e lyer me graso. Kjo lëndë nuk i lejon qytetarët që të ngjiten pasi është një lëndë e rrëshqitshme. Një tjetër element i cili i është shtuar kësaj proteste nga ana e policisë së shtetit janë edhe kamerat e sigurisë. Po shohim në këto minuta edhe kamerat e sigurisë të shtuara. Eksola janë përdorur edhe në protestën e fundit të opozitës. Sa po vendosën kamerat e sigurisë, u mor dhe masa për graso për të mos i dëmtuar ato, pra me sa duket. Po, mund ta vazhdosh. Po, Armela, gjithashtu janë dubluar edhe kamerat e sigurisë. Kjo në fakt për të patur një fushpamje më të qartë nga ana e policisë së shtetit në çdo rast nëse do të kemi një përshkallëzim të situatës. Në anën e majtë të godinës kryeministrisë, gjithashtu janë vendosur edhe ndarse metalike. Këto ndarse metalike janë vendosur që pas protestës së 16 shkurtit, që ka qenë protesta e parë e opozitës së bashkuar përpara godinës së kryeministrisë. Po ashtu, siç ka ndodhur edhe në protestat e tjera, hyrja kryesore e kryeministrisë, instalacioni është rrethuar, po ashtu brenda saj po vijojnë punëtorë që të punojnë dhe të sigurojnë këtë hyrje kryesore siç ka ndodhur edhe në protestat e tjera. Gjithashtu dua të theksoj edhe faktin se instalacioni i Kërpudhës prej disa ditësh është hequr nga vendi ku ndodhej pas edhe shkatrimit që ndodhi në 16 shkurt në protestën e parë të opozitës. Gjithashtu dua të theksoj se në rrugë jo zyrtare burime më kanë konfirmuar se numri i punonjësve të policisë të veshur me uniform dhe jo do të jetë më i lartë në krahasuar me protestat e tjera të opozitës që janë zhvilluar. Kjo për shkak se sipas tyre gjithmonë në rrugë jo zyrtare kanë informacion se protesta e ditës së nesërme do të jetë e dhunshme. Kujtojmë se kjo është protesta e 5 e opozitës së bashkuar pas 16 shkurtit. Burime nga policia në rrugë jo zyrtare, siç theksova dhe pak më lartë, në rrugë jo zyrtare më kanë komunikuar se numri i uniformave blu do të jetë më i lartë se në 4 protestat e tjera. Po ashtu punonjës civil do të jetë edhe një numër më i lartë i tyre. Po
por një numër të saktë të punonjësve të policisë që do të angazhohen për të mbarvajtur protestën e ditës së nesërme përpara kryeministrisë, do të jetë më i lartë dhe nuk e kemi numrin e saktë të punonjësve të policisë. Kujtoj se kjo është protesta e 5 e opozitës. E qartë. Kjo është protesta e 5 e opozitës në harkun kohor të një muaj, e dyta përpara godinës së kryeministrisë, ndërsa 3 të tjera janë mbajtur përpara godinës së parlamentit. Faleminderit Eksola për të gjitha informacionet e përcjella, mbetemi në kontakt për çdo të re që vjen nga policia lidhur me këtë çështje. Faleminderit. Mirë, këto janë një pjesë të masave të marra. Ju e ndoqët kolegen Eksola Sheu, nga ana e policisë thuhet që ka sinjalizime që pritet të jetë protestë e dhunshme. Nga ana tjetër, prisni që të përdoret gaz lotësielës sërish ditën e nesërme ka masa? Mirë tani, nuk e di, po mundet policia të di kaq të ketë informacion. Kur ne themi, unë jam përfaqësuese e opozitës sot këtu, dhe po them që do jep një skenar i cili do të vendoset nesër me qytetarët. Çfarë pritet? Çfarë është diskutuar deri tani? Policia të ketë këtë informacion sepse më rikthen shumë vite prapa në kohë si informacioni i sigurimit të shtetit, që me spionllëqe shkojnë informacione me aludime të çmendura të një qeverie, të them, do përdoren çik tani qeverie të çmendur, e cila mendon ta mbajë pushtetin me dhunë. E kuptoni ju se ç'ndodh? Gjëra të tilla ndodhin edhe në Paris, tash janë protesta të dhunshme, po të lyen shtyllat me graso dhe të bëhen gjeste të tilla, me thënë të drejtën është e dhimbshme të shikosh. Atëherë, më lejoni të ta rikujtoj, janë nisur nga ajo çfarë ka ndodhur në 16 shkurt me fonit përpara kryeministrisë, me siguri. Pse populli ka këtë revolt? Ka pyetur ndonjëherë kjo qeveri pse populli ka këtë revolt? Atje lart në 16 shkurt mbi kryeministri nuk hypën as punonjës bashkie, as punonjës administrate dhe as punonjës shteti. Aty hipën, u ngjitën burra të moshuar, që me thënë të drejtën më dhimbseshin, sepse secili ka një baba në shtëpi, secili ka një të afërm në shtëpi, dhe ta shikoje atje lart ishte dhimbje, dhe shikoje një policë që e merrte për t'i gjuajtur me gaz lotësielës, me gaz helmues, s'është lotësielës, ishte e dhimbshme. E kuptoni ju ku ka arritur revolta popullore, e kuptoni se ku ka arritur revolta e qytetarëve, që të ngjitet atje lart një burr i moshuar që nuk është militant partie, që nuk vjen aty për absolutisht asnjë lloj interesi personal. Vjen sepse ka arritur aty ku ai nuk ka bukë të ushqej nipër dhe mbesa fëmijë në shtëpi, ku ai shikon fëmijët që janë pa punë dhe qëndrojnë gjithë ditën duke parë me syt në qelli për të pritur në një mrekulli për të ngrënë, për të shtyrë ditën. E kuptoni ku ka shkuar sot situata, dhe të mbash pushtetin me dhunë, të mbash pushtetin nën diktat dhe sot të thuash që opozita është legjitime, ndërkohë që opozita sot është kryeministrit. Dhe kjo u vërtetua në seancën e fundit parlamentare, ku opozita në grup on blok, opozita pseudo-opozita, sepse është opozita qesharake do i thoja unë, opozita qesharake votoi pro ligjeve të propozuara pas pak aty, se nuk dua të largohemi nga masat në këto momente për të ndjekur logjikën e gjithë bisedës, sepse pas pak do të kemi edhe një tjetër raportim dhe do të ndalemi edhe tek ata që kanë pranuar apo pritet pranojnë mandatet. Keni sinjalizime që pritet përdoret gazi lotësielës dhe do të ketë masa shtesë kësaj radhe të ndërmarra nga opozita lidhur me këtë gaz lotësielës? Është përmendur jo pak dhe po e shtoj këtu te kjo fjali fakti që lloji të gazit lotësielës që është përdorur, dhe nëse ka një detaj për cilin është kritikuar Partia Demokratike, është mungesa e një raporti që mund t'i çohej edhe organizatave ndërkombëtare mbi të gjitha. Këtu ka qenë kritika, pseudokritika, ndjes se po ndërpres. Këtu ka qenë pseudokritika, sepse nga momenti që është përdorur gazi helmues, ka patur një analist që e ka ndërmarrë avokati i popullit, ka çuar informacion tek. Nuk kanë besim. Deri tani nuk ka pasur asnjë zot nga avokati i popullit, asnjë informacion tjetër. Do të ketë një reagim dhe sigurisht ky nuk është gaz lotësielës, por është gaz helmues. I analizuar nga ekspert të fushës, ky është gaz helmues i cili përdoret në raste ekstreme. Besoni te raport që do dalë nga avokati i popullit është një tjetër institucion që nuk është anatemuar pak për mënyrën e reagimit ndaj qeverisë. Ne besojmë te raportet të cilat do të jenë të vërteta dhe të mbështetura nga ekspertët. Dhe ky është besimi që ne do të kemi. Pra, në qoftë se ky raport do të mbështetet dhe në analizat e ekspertëve, sigurisht është aq i besueshëm sa që do të jepet. Pavarur vendi ynë?
Si mendon opozita? Vendi ynë ka ekspert të pavarur, ka ekspert që sigurisht mbështesin dhe opozitën, ka ekspert që punojnë dhe ka ekspert që japin që paraqesin atë si thua detajet e duhura dhe të vërteta mbi të gjitha. Duke u ndalur tek mënyra Po jo ekspertët që kanë folur për këtë, sepse kanë folur shumë ekspert dhe nuk është gaz edhe nga mjek dhe nga ekspert nuk është thjesht gaz lotësjellës. Ai është gaz helmues i cili është i dëmshëm për organizmin e njeriut. Dhe je pasoja afatgjata. E qartë. Po, do të ketë masa shtesë mbrojtëse ndaj këtij gazi se është një kujtojmë dhe atë çfarë ndodhi përpara parlamentit. Unë jam e bindur që kjo qeveri është antinjerëzore, por jo aq antinjerëzore sa me gjithë këto analiza, me gjithë këto përfundime që kanë dalë ekspertë të ndryshëm mbi këtë gaz që është hedhur, të tentohet sërish, pastaj i bie që të jenë shumë të guximshëm. Cila është përgjegjësia që merr opozita në rastet kur qytetarët, sikundër ju thoni, aktet e qytetarëve eskalojnë? Opozita është krah qytetarëve dhe opozita është ndjek agjendën e qytetarëve. Në momentin që ne kemi lënë parlamentin, kemi vendosur të lëmë mandatet dhe jemi me qytetarët, ne ndjekim agjendën e qytetarëve. Sigurisht takimet me ta akte të dhunshme këtë herë thoni që deri tani nuk ka ndodhur. Unë e thash më parë, deri tani nuk ka patur dhunë. Dhe sigurisht opozita ka qenë bashkë me qytetarët. Por nëse qytetarët vendosin një gjë të tillë, është agjenda e qytetarëve. Shiko, cila është përgjegjësia e dikujt ose kush e ka përgjegjësinë për aktet e dhunës në Paris? Dakor, por kjo është një protestë e thirrur nga politika. Kjo është një protestë. Opozita ka shkuar, ka bërë takime me qytetarët dhe takimet me qytetarët kanë konsistuar në problematikat që ata kanë shpalosur për të hartuar një platformë qeverisë në një të ardhme të afërt. Ky ka qenë qëllimi i takimeve nga kryetari i opozitës dhe deri tek ne përfaqësues të tjerë të partisë të opozitës. Tani, pjesa tjetër, dëshira e qytetarëve ka qenë e tyre për të marrë pjesë në protesta. Dëshira e qytetarëve, ose më saktë, lënia e mandateve nga opozita ka qenë dëshira e qytetarëve. Vullneti i qytetarëve u respektua deri në fund nga opozita. Pra, opozita është krah qytetarëve. Ne nuk shkojmë të themi hajdeni detyrimisht në protestë, sepse nuk kemi as tagrit, nuk themi. Ne nuk kemi ne nuk kemi Edi Rama që i nxit dhe i detyron punonjësit e tij. Ata janë qytetarë të lirë. Ata vendosin vetë. Edhe nesër që do të vinë në protestë, qytetarët vendosin vetë. Opozita është krah tyre dhe ndjek agjendën e tyre. E qartë, ne do të shkojmë pak në selin tuaj në pak në këto momente. Do të lidhem me kolegen Jonada Zelka nga selia e Partisë Demokratike për të rejat më të fundit aty, një ditë përpara protestës së 16 marsit. Jona, përshëndetje. Përshëndetje, Armela. Një muaj pas protestës së 16 shkurtit, opozita ka vendosur të protestojë sërish para kryeministrisë ditën e nesërme me 16 mars. Mësohet se protesta do të nisë në orën 11, por ende nuk është e ditur se sa do të zgjas apo si do të jetë agjenda e protestës, duke qenë se gjithçka varet nga masiviteti i protestuesve. Kreu i Partisë Demokratike ditën e nesërme do dalë nga selia blu, ndërsa kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim nga selia e saj për të marshuar më pas përpara kryeministrisë. Nga protesta e 16 shkurtit deri në protestën e ditës së nesërme, opozita ka zhvilluar dhe 3 protesta të tjera para parlamentit, një parlament të cilën ato e kanë quajtur ilegjitim, duke deklaruar që nuk do bëhen më pjesë e atij parlamenti. Në fakt kjo i hapi rrugë edhe kandidatëve në listat pasuese të cilët morën mandatin e këtyre deputetëve, duke çuar në 15 deputet të opozitës së re. Për momentin janë 93 deputet në parlament, ndërkohë që KQZ-ja ka bërë thirrje dhe 14 kandidatëve të tjerë për të pranuar mandatin. Protestat e vazhdueshme të opozitës para parlamentit të mërkurën, seancën të mërkurës nuk pati një protestë, duke qenë se po organizohen strukturat për protestën masive të ditës së nesërme. Megjithatë, duhet thënë që në seancën e shkuar, të rinjtë e FRPD-s nuk qëndruan të qetë, duke se hodhën shashka, si dhe hodhën me dron një banderol ku shkruaj Parlamenti i Krimit. Ndërkohë që për protestën e ditës së nesërme do të jetë një protestë siç është lajmëruar masive, priten me qindra protestues të vinë dhe nga rrethet që në fakt duhet të thënë që janë ftuar vetë nga kryetari i Partisë Demokratike gjatë takimeve të shumta që ka zhvilluar në këto qytete. Pritet që mos të ketë fjalime, duke qenë se fjala do i lihet sërish qytetarëve, do të ketë banderola të shumta, vuvuzela dhe pritet që pjesëmarrja të jetë e madhe. Në fakt, nga Partia Demokratike është deklaruar që protesta do të jetë e qetë në mënyrë paqësore, megjithatë duke u bazuar në protestat e shkuara ku ka qenë e njëjta deklarat, por më pas konfliktet sipas opozitës janë nxitur nga provokimi i policisë. Duhet pritur dita e nesërme për të parë si do të jetë agjenda e protestës. E qartë, Jona, të falenderoj. Faleminderit ty. Po, zonja Pampuri. Sepse po lexoja ndërkohë
Bashkimi Evropian... Ja, më lejo të ndalem tani, se ka qenë po e njëjta kohë ku kanë ardhur të dyja reagimet nga dy selit e rëndësishme e Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një lloj siç ka ndodhur në fakt edhe në 16 shkurt. Është një deklaratë e gjatë, po e ndjekim përmes fleshit informativ, por do doja të ndalesha tek një nga detajet dhe pastaj sigurisht jeni e lirë që të komentoni gjithçka lidhur me këtë deklaratë. Në prag të protestës, delegacioni i Bashkimit Evropian rithekson rëndësinë e të drejtës themelore të gjithë qytetarëve shqiptar për të demonstruar. Kjo e drejtë është një shtyllë qendrore e çdo shoqërie demokratike, por duhet ushtruar në mënyrë paqësore, pa përdorur dhunën. Asnjë formë nxitjes së dhunës nuk është e tolerueshme. Ndërkohë, që vijohet më tej, bëhet thirrje liderëve të partive që të tregojnë përgjegjësi për të shmangur çdo përshkallëzim gjatë protestave. Ashtu siç kemi deklaruar edhe më parë, konsiderojmë se vendimi për heqjen dorë nga mandatet parlamentare pengon seriozisht funksionimin e demokracisë në Shqipëri. Çështja e integrimit të vendit është komentuar. Pra, përveç se nuk njihet ajo që pretendon opozita, mos funksionimi i demokracisë deri në momentin që opozita ka hequr dorë nga mandatet, deklarohet që heqja dorë e mandateve pengon në fakt demokracinë, funksionimin e demokracisë. Si është jeni? Këtë do të thoja. Në fakt, integrimi i Shqipërisë në Europë ose hapja e negociatave nuk mund të arrijej në asnjë mënyrë dhe nuk do të arrijej në asnjë qershor dhe as në një periudhë tjetër me këtë lloj qeverisje, sepse lënia e mandateve nga opozita e ndihmon hapjen e negociatave dhe ndihmon Shqipërinë që të integrohet në BE shumë më shpejt nga që pretendon majoranca. Pse? Sepse një ndër pikat që u përmend ose një ndër kushtet që u vendos nga Bashkimi Evropian, që me qëllim që të diskutohej hapja e negociatave në qershor, ishte dhe reforma në administratë dhe shkëputja e politikës nga krimi. Mundej vetëm në këto dy pika, sepse janë 5 kushte, mundej që kjo qeveri, Edi Rama, të shkëpuste politikën nga krimi në kushtet që është sot, kur ne sot flasim për bashkëpunim të ngushtë dhe të fortë të Edi Ramës me bandat e krimit për shitblerjen e votës, me bashkëpunim të ngushtë të Edi Ramës me bandat e krimit dhe me oligark për biznese, për PPP dhe koncensione. Administrata e tej mbushur me militant dhe të paaftë. A mundej do të arrinte Edi Rama këtë kusht, të plotësonte këtë kusht deri në qershor të vitit 2019? Absolutisht që jo. E gjitha kjo që opozita ndërmori është pikërisht një kusht ose një hap i rëndësishëm që Shqipëria të hyjë dhe të shkojë drejt Bashkimit Evropian dhe negociatat të jenë shumë afër për Shqipërinë. Hapja e negociatave të jetë shumë afër për Shqipërinë. Pra kjo është një ndër hapat më të rëndësishëm për cilin opozita mendoi që të lërë mandatet. Pra mandatet nuk u lanë që të destabilizojnë vendin, të destabilizojnë politikën, por ta çojnë atë drejt një politike të pastër, drejt një demokracie të sigurt. Nuk mund të ketë demokraci në një vend ku vota e qytetarëve tjetërsohet dhe nuk lexohet e qartë dhe e drejtë ashtu sikur se është. Nuk mund të ketë demokraci në një vend në qoftë se politika është e lidhur me krimin. Shkëputja e tyre do të bënte që edhe Shqipëria të ishte një lloj si motrat e saj, vendet e Bashkimit Evropian dhe të gëzoj një demokraci si kurse vendet e Bashkimit Evropian. Dhe unë jam e bindur që shumë shpejt të gjithë këta ndërkombëtar, raportet e të cilëve kanë qenë jo të drejta, por të njëanshme nga majoranca, do të kuptojnë realitetin, do të kuptojnë arsyen dhe sigurisht me faktet që janë dhe në dosjen 184, do të kuptojnë të vërtetën dhe do të kuptojnë arsyen dhe do të japin të drejtë të plot të gjithë opozitës, deputetëve, ish deputetëve të opozitës, të cilët vendosën të lënë një parlament të inkriminuar. Duke ndërmarrë në këtë mënyrë një rrugë të rrezikshme dhe për të ardhmen e tyre, a është kjo e rrezikshme për të ardhmen politike të jush, të shumë tjerëve që kanë qenë në atë parlament, të gjithë opozitës, në kushtet kur ndërkombëtarët deri në këtë moment që flasin kanë këtë reagim që kanë? Besoj që asnjë nga ata përfaqësues të ndërkombëtarëve nuk do të pranonte të qëndronte në një parlament të inkriminuar. Besoj se askush prej atyre ndërkombëtarëve nuk do të pranonte të mbështeste bashkëpunimin e qeverisë me krimin. Dhe unë jam e bindur që të gjithë deputetët, ish deputetët sot të Partisë Demokratike kanë bërë hapjen e duhur dhe Partia Demokratike ka ndërmarrë një akt historik. Ky do të mbahet mend në histori, sepse e gjitha kjo është bërë
për qytetarët dhe në emër të qytetarëve. Dhe do të shërbej qytetarëve. Opozita nuk po kërkon as pushtet në tavolinë. Opozita kërkon largimin e një kryeministri kaq shumë të përfolur dhe të përfshirë në këto afera, formimin e një qeverie tranzitore dhe të pastër nga këto bashkëpunime me bandat e krimit dhe zgjedhje të lira. Kaq kërkon opozita. Pra, në momentin që kërkohen këto hapa kaq të ligjshëm dhe kaq normal, besoj që asnjë vend i Bashkimit Evropian nuk do ta kundërshtonte dhe jam e bindur që shumë afër do të shikoni një kthim të gjitha deklaratave që po dëgjoni sot. Ishte parashikuar. Çdo deklaratë atyre ishte parashikuar sepse është një akt. Po, jo, absolutisht. Ishte një akt i cili në vendet e tjera të Evropës nuk është, bëhet për herë të parë dhe sigurisht do të kundërshtohet, se nuk mund të ishin pro një akt të tillë kur nuk kanë informacionin e duhur se ç'bëhet. Por do të shikoni që shumë afër do të keni ndërkombëtarët, të cilët do të nxisin Edi Ramën të largohet, do të negociojnë për formimin e një qeverie tranzitore dhe do të jenë këtu për hapa të tjerë të rëndësishëm, siç janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme të parakohshme. Thatë pak më parë që aktuali është parlamenti më qesharak në gjithë këto vite. Pse e quani kështu? Bëhet fjalë për emra që kanë dalë, e ritheksoj nga listat tuaja. Bëhet fjalë për emra që kanë gjallur jo pak polemika në fakt. Unë nuk analizova individët. Absolutisht, unë nuk I njoh. Dhe nuk I analizova fare individët, nuk analizova backgroundin e tyre, nuk analizova integritetin, CV-t e tyre, absolutisht nuk I njoh. Sigurisht, ne, Partia Demokratike e këshilluar dhe me forumet e saj përkatëse, mori vendimin që nga momenti që merret një vendim on blok për të vendosur, për të marrë një vendim të tillë, sigurisht, kush deli jashtë këtij vendimi, nuk është më pjesë e kësaj logoje, nuk është më pjesë, pra përfaqëson vetveten. Por nuk mundemi tani që personat që përfaqësojnë veten e tyre, që nuk përfaqësojnë qytetarët, sepse vërtet mund të dalë një X individi dhe thotë unë përfaqësoj qytetarët, por nuk mund të përfaqësosh qytetarët në momentet që ti ke kandiduar në logon e Partisë Demokratike. Edhe antarët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike në zona përkatëse, për shembull zoti Lindrizi, zoti Zeneli. Nuk dua të merrem fare me individ. Unë jam e bindur që unë jam e bindur që secili prej tyre ka kandiduar në logon e Partisë Demokratike. Jashtë kësaj logoje nuk e ka provuar askush veten të paktën në këto zgjedhje. Kështu që unë mendoj që është parlament qesharak sepse të shkosh në një parlament, të futesh në një parlament me vendimin tënd personal dhe të thuash që përfaqëson qytetarët, me thënë drejtën, unë dhe të gjithë kolegët e mi që u larguam nuk do ta bënim kurrë. Ai është vendim individual, ndaj dhe është qesharak. Dhe them që do të jenë deputetët më jetë shkurtër në parlament, në politik, në karrierë, sepse është shumë e afërt momentin në cilin ai parlament do të zhbëhet, sepse nuk mund të qëndrojë dhe ata edhe një pjesë e atyre deputetëve të Partisë Socialistëve nuk ndjehen mirë në një parlament të tillë. Jam e bindur për këtë sepse ka nga ata, të cilët kanë integritet, përpos bindjeve kanë integritet, nuk kanë ardhur aty me vota të blera, pavarësisht se një pjesë e mirë po. Kështu që jam e bindur që shumë shpejt do të zhbëhet dhe ndaj do të mbahet mend. Zoti Rama nuk duket që ka moment të tërhiqet. Zoti Rama është një njeri ndelir, nuk mund të analizojmë Zoti Rama. Edi Rama është një njeri që është ndelir, është një njeri që dorëheqjen e tij presin apo jo? Absolutisht dorëheqja e tij dhe po dorëheqjen e tij e presin me protesta. Se ti ishte një njeri që do ishte normal, sigurisht nuk do ta prisnin me protesta. Përballë një protestës parë, përballë fakteve të tilla që ne kemi paraqitur në parlament, një kryeministër normal do të dorëhiqej, sepse kryeministra dhe qeveritë të tjera në vende të zhvilluara të Bashkimit Evropian tërhiqen për hiç gjë. Jo të kesh një popull të cilin e ke kundër. 10-100 qytetarë të dalin aty dhe të kërkojnë largimin e kryeministrit, kryeministri duhet reflektoj. Jo t'i dalin qindra mijëra qytetarë dhe të kërkojnë largimin e tij. Dhe kjo është absurde, ndaj dhe them që nuk merrem fare të analizoj kryeministrin, se kryeministri sot në ikje është një personazh në delir dhe një personazh në delir është I rrezikshëm për veten, familjen dhe jo më kur I bie që të jetë në krye të një kombi që e merr në qafë dhe të një shteti që e merr në qafë shtetin dhe qytetarët e tij. A është kjo protestë një moment të reflektimi edhe brenda vetë opozitës, Partisë Demokratike, edhe lidhur me figura që janë atakuar jo pak deri më tani, figura politike? Me thënë të drejtë nuk është në tagrin tim të analizoj, të bëj një analizë të tillë. Ajo është një analizë që I takon kryetarit të opozitës, kryetarit Partisë Demokratike. Unë di që kam qenë brenda një parlamenti ku kanë qenë figura me integritet, figura të cilët secili prej tyre përfaqësonte profesionin e tij, punën e tij dhe sigurisht kanë patur një zë në atë parlament për këtë një vit e gjysmë.
dhe jam ndjehesha mirë kur secili prej tyre ngrinte zërin për një kaos qytetare. Dhe një person me integritet për mua është një person që më mirë përfaqëson. E qartë. Falenderoj që ishme më. Shumë kënaqësi, faleminderit juve. Shikues të nderuar, do të shkëputemi së bashku, shkojmë në publicitet.